Vëzhguesit e jetës politike në Tiranë pohuan se deklarata që shoqëroi vendimin e sekretarit Blinken ndaj ish-presidentit Berisha ishte e sa e forta që dhe e papritur kur renditen akuza për pengim të demokracisë, korrupsion domethënës si dhe veprime që lidhen me funksionimin e shtetit dhe shoqërisë. Analisti i njohur i politikës dhe përfaqësuesi i komunitetit të gazetarëve Aleksandër Çipa thotë se kjo shënon ngjarjen më të rëndë midis udhëzve politik shqiptar dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por më e rëndësishme e kësaj ngjarje sipas tij është zbritja e protagonistëve politik nga lartësitë e paprekshme në përballjen ligjore me akuzat për korrupsion. Ky është një moment i ri për mbylljen e kapitullit të ashtu quajturit tranzicion në Shqipëri, ku kasta politike, elita politike ishte njëkohësisht sunduese e ligjit shqiptar dhe e legjislacionit dhe një ndër arsyet pse kishim një ineficiencë të institucioneve të drejtësisë dhe sistemit të drejtësisë në përgjithësi. Por në këndvështimin tim, ky është edhe një moment i ri në lidhje me ndëshkushmërinë në gjithë realitetin shqiptar. Siç e dim, pandëshkushmëria ka qenë një lloj sundimi i padëshirueshëm pengmbajtës për vendin dhe zvaritjen e Shqipërisë institucionale në të ashtu quajturën kohë të tranzicionit. Analisti i njohur Mentor Kikia nga televizioni Euronews Albania thotë se deklarata e sotme e sekretarit Blinken është deklarata më e ashpër që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë publikuar për ndonjë politikan shqiptar që është nga viti i trazuar 1997. Edhe pse në hije shtoja e zoti Berisha ndikon fort në çdo qendrim të Partisë Demokratike, që nga reforma në drejtësi dhe deri në gjithçka tjetër, sepse ka ndjekësit e tij në gjirin e saj. Kjo deklaratë e ashpër që vjen sot në adresë të tij është, me sa duket, një fshikull e fort për disa arsye. Së pari mendoj për rolin që zoti Berisha vazhdon të ketë në Partinë Demokratike, e cila tashmë do duhet të qëndroj për një tjetër mandat në opozit, dhe rrezikun që ai mund të frymëzojë një lëvizje radikaliste pranë kësaj partie. Faktori tjetër mund të jetë rezistenca apo deklarimet që bëhen kundër reformës në drejtësi, dhe kjo mund të paralajmëroj ndoshta edhe një procedim të shpejt nga zotit Berisha prej strukturës posaçme SPAK. Vëzhguesit e politikës pohuan se ngjarja e sotme është një pikë kulmore në marrëdhëniet shpesh të tensionuara mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ish-presidentit dhe ish-kryeministit Berisha, ajsa tani listohen si të padëshirueshëm edhe gjithë familja Berisha, gjë që sipas tyre është një akt sa i rrallë aq edhe domethënës. Shpallja non grata nga sekretari amerikan i Shtetit, ish-presidentit dhe ish-kryeministit të Shqipërisë është një lajm tronditës. Në të njëjtën kohë deklarata është një zilezimi për zyrtarë dhe ish-zyrtarë të Shqipërisë dhe një kujtesë abuzime për shtetin dhe shkelja ligjit, edhe nëse nuk ndëshkohet nga drejtësia vendore, nuk harrohet dhe nuk është anashkalohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një lexim i rëndësishëm i deklaratës besoj ka të bëjë me faktin që përcillet një mesazh shumë i rëndësishëm dhe i përsëritur nga Washingtoni, nevoja për përgjegjshmëri dhe transparencë të institucioneve publike të Shqipërisë, i procesit qeverisës dhe i veprimeve të zyrtarëve shqiptar. Analistët e politikës mendojnë se kjo ngjarje do të ndikojë edhe në jetën e Partisë Demokratike të opozitës, sepse zoti Berisha prej kohësh u dhoqi atë që është nga themelimet dhe deri sot dhe u akuzua se mbajti nën kontroll pa ndërprerje, edhe pse humbi zgjedhjet në vitin 2013 dhe u largua publikisht me dorëheqje nga kreu i saj. Për zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.